Ky vend depozitimi inerte është shkruar me stokave bujqësore në periferitë të qytetit të Laçit. Prej muajsh aty hidhen mbetjet e objekteve që po shemben pas dëmtimeve të pësuara nga tërmeti 26 nëntori të vitit 2019. Banorët e zonës e konsiderojnë një krim të rënd mjedisor këtë veprim që është bërë nga vetë bashkia e Kurbinit. Këtu hidhen të gjitha mbeturinat e tërmetit, gjitha mbeturinat që sillen nga bashkia Kurbin. Bashkia Kurbin e ka mbjell tokën tonë, e ka ndotur gjithë ujin cilin ne pim në qytetin e Laçit, nga mbeturinat cilat i shikoni vetë se si hidhen në këtë zonë, nëse një person do t'hidhe kaq mbeturina, do t'arrestojnë në momentin sa po t'shikoj. Bashkia Kurbinit e ka mbush plot vendin me mbeturin. Nuk është se kemi dhëna shkresore, por nga gojdhënat e personave të cilët ne i njohim, na thonë që Arben Ahmetaj ka nënshkruar një kontratë këtu për të hedhur mbeturinat e tërmetit. Po që do mbeturina zënë kallamishtet, dhe kallamishtet nuk e lanë më shku, futë dy dinar. Kret prodhimet tona mu më përmyt, për shembull edhe si mjet që ka rashi i pak, ama përmyt ora, unë nuk zënë zgjidhje kon. Erdhët e nuk shtojnë kuptim me urdhën bashkisë. Toka bukës bëhet për inerte me vruplena. Edhe firmas, ajo firma që ka marrë këtu ndërtu pallatet, na bjen duke shu me durina kësaj rrugës. Mjetet e tonazhit të rënd kanë bërë të pakalueshme dhe rrugën në këtë zonë, ndërsa depozitimi i inerteve ka bllokuar dhe kanalin kullues. Që shikoni edhe këtu sipër, rruga e fshatit ton është totalisht e dëmtuar nga automjetet, cilat i kanë sill mbeturinat në këtë vend. Është dëmtuar totalisht rruga dhe asfalti sipër në qytet. Ky kanal kullues bllokohet totalisht dhe është bashkia ajo e cila e ka bërë gjithë këtë gjëm të madhe ndaj qytetarëve dhe banorëve të Kurbinit. Kamionat e mëdhej ne na kanë nxjerrë jashtë përdorimi. I kena bën një shkresë edhe bashkisë, besoj që me rinovu ose me pastru me rregullu venin, po kena rënë me shurdhën për ne. Rruga është e pakalueshme. Kaluzjetore, traktorat, makinat jo, dhe kanali kullus që e ka detyrë bashkia me i pastru, kanalet e dyta dhe treta, absolutisht nuk ka vu dorë në zonën tonë. Nuk e di nga se, varen gjonat, por në zonën tonë nuk ka vu dorë, nuk kom pas lavador. Bashkia Kurbinit është një ndër zonat me të prekura nga tërmeti dhe siç duket pushteti vendor ka gjetur rrugën më të shkurtër për të depozituar inerte të objekteve që vijojnë të shemben, duke i hedhur në mes të zonës bujqësore, ndërsa autoritetet mjedisore vijojnë të heshtin përballë kësaj masakre.